Duhet thënë se qendra komunitare e shëndetit mendor është struktura e parë që u vinë në ndihmë të gjithë personave që kanë probleme me shëndetin mendor për rrethin tonë. Ktu ne japim shërbim për një zonë mbulimi që përfshin të treja bashkitë, Bashkinë Vlorë, Bashkinë Selenis dhe Bashkinë i Marrë. Personat vinë të rekomanduar nga mjeku i familjes për të kryer vizitat e tyre, ose në raste të veçanta kemi dhe polici, vinë me polici të cilat shoqërohen nga familjarët, ose edhe nga urgjenca kombëtare që na i referon her pasere. Duhet thënë se këtu ne ofrojmë shërbim ambulator, që do të thotë që pacienti vinë, konsultohet, merë nga i gjithë ekipi jonë multidisciplinar, me rekomandimet për kace dhe rikonsultohet periodikisht si pas afateve të lëna bashkarisht me pacientin. Por, kemi pas dhe raste të vështira të cilët nuk kanë qenë bashkëpunus, nuk e marrin terapin dhe këto raste ne i kemi referuar për në Spitalin Psikiatrik Alim Mjali Vlorë për një kurim të mëtejshëm. Sa është numër i vizitave në ditë? Në qendrën komunitare të shëndetit mendor këtu në Vlorë, ne realizojmë mesatarisht 25 deri në 30 vizitat në ditë. Kryesisht çfarë moshash? Këtu vinë grup mosha të ndryshme, që nga fëmijët për të cilët ne nuk ofrojmë shërbim, domethënë konsultor, por thjesht kemi sistemin e referimit që i nisin për në klinikat e fëmijëve dhe adoleshentëve për kace që janë në Tiranë, por mund të vinë edhe për rinovimet e procedurave të kempit të fëmijëve që janë me probleme të shëndetit mendor dhe trajtohen me kemp. Pastaj janë dhe moshat adulte, të cilat ne fillon nga 18 vjeç e lartë, për të cilat edhe këta vinë si për konsulta ditore, për procedurat e kempit, ose dhe për problematika ose krizat sëmundjet që shfaqen dhe vinë për kurim dhe trajtim. Shqetësimet që edhe për Shqetësimet janë të shumta, duke filluar nga shqetësimet më të lehta, të cilat kanë të bëjnë me simptomatikat e ankthit, shqetësimet e çrregullimeve të humorit, pastaj janë dhe shqetësimet më të rënda në fushën tonë, që janë dhe psikozat ose çrregullimet psikotike. Ta marrim ekipin dhe shërohen, dërgohen në ambientet e sa referohen spitalit apo rinë qendrën në Shumica e pacientëve që vinë dhe marrin një mjekim ambulator dhe janë të kujdesshëm si ata, si familjarët për të ndjekur mjekimin dhe këshillat e mjekut, shumica e tyre nuk ka nevojë për të ushtruar në spital sepse trajtohen ambulatorisht për një periudhë kohore të caktuar nga mjeku dhe shumica e tyre, sidomos rastet që vinë për herë të parë, kanë gjetur një shërim dhe normalisht rastet që kanë dhe diagnozat më të lehta, jo diagnozat e rënda, sepse kur fillon ose konstatojmë diagnozat të rënda, zakonisht sëmundja bëhet kronike dhe zgjat gjithë jetën. Por edhe për këto raste që sëmundja bëhet kronike, çelësi i suksesit është që pacienti të jetë i qetë dhe të funksionojë normalisht nën mjekim. Ai gjithashtu shpjegon se grupi moshat e reja janë gjithashtu të prekura për shkak të abuzimeve të vazhdueshme nga substanca si lëndë narkotike apo alkooli. Shkaqet janë të shumta, por nuk është se mund t'i themi me siguri të plot se cilat janë. Ndikon pak gjenetika, ndikon faktorët stresorë me cilat njerëzit përballen në ditën e sotme, sidomos për këto simptomatikat e ankthit. Ndikojnë disa lloj gjërash. Kemi zakonisht të rinjtë më tepër atë që kanë vënë re gjatë viteve të mia të punës me këtë institucion. Të rinjtë më tepër që kanë ardhur dhe kanë kërkuar ndihmë te ne kanë qenë përdorues të substancave, që këto mund të futet alkooli, por edhe lëndët narkotike. Ne trajtojmë vetëm ato raste kur nga përdorimi i substancave kanë shfaqur çrregullime të shëndetit mendor, të tilla të sferës së humorit ose edhe të dhëmë psikoza, pasi trajtohen nga ana jonë për një rehabilitim të plot të këtyre pacientëve i referojmë pranë klinikave të toksikologjisë. Duke qëndruar tek shëndetit mendor, çfarë sugjeron ju për të sigurohet, ndoshta edhe për ata që kanë probleme të ankthit apo probleme të tjera? Unë do të sugjeroja si për ata pacientë që janë kronik ose që vinë e frekuentojnë qendrën komunitare, por edhe si për ata persona të cilat kanë një shqetësim, por kanë atë stigmën ose paragjykimin për të paraqitur pranë strukturave tona, që t'i lëm pas këto lloj paragjykimesh dhe të vinë sa më